Si më paraprakisht, stafi e emisionit në Shënjestër ka vendosur që agendet e shërbimit informativ shtetëror ti trajtoj vetëm me iniciale, për shkak se kjo dosje është ende nën hetim, e me këtë rast duhet të sqaroj që edhe gruaja e cila është e dyshuar potenciale që e kanë nxjerrë në prit Isa Qopën, është gjithashtu me iniciale, por emisioni në Shënjestër disponon të gjitha të dhënat e saj, emrin, foton dhe çdo lëvizje, por edhe vendodhjen aktuale të zonjës, e cila nuk është tashmë pjesë e shërbimit informativ shtetëror. Anila, do ta nisim së bashku. Ju jeni një gazetare me shumë eksperiencë, keni më shumë se 2 dekada që punoni, mbuloni çështjet e kronikës së Zeza. Mund të më kujtoni tashmë fillesat e kësaj ngjarje, fillimisht u trajtua si një vetvrasje, mundshme më pas dolën detaje të reja. Çfarë ka ndodhur në atë kohë? Si e kujton? Kloti, realisht kjo histori, ngjarja e zyrtarit të Shish Çopa, u raportua zyrtarisht si një vetvrasje. U raportua si një histori, madje me një dinamik të shtjelluar, jo ashtu si kundër veprojnë zakonisht instituten shqiptare, ku përpiqen të jenë sa më të mbledhura në informacion, por u dhanë detaje për orën kur kishte ngjarë, kur kishte ndodhur ngjarja, si ishte vënë dieni policia, çfarë automjeti ishte, çfarë targash kishte, ishte djegur gjithçka me detaje. Dhe në ditët në vazhdim, kjo histori u mbajt fort me pistën e një vetvrasje të mundshme. Megjithatë, të parët që kishin këtë përplasjen edhe kishin dyshimet e tyre, ishin pikrisht njerëzit e hetimit të krimeve të rënda, të drejtorisë qendrore të policisë shtetit, të cilët pavarësisht se u mbajt një profil i ulët i kësaj ngjarje për shkak të pozicionit të detyrës të viktimës, ata vazhduan dhe kryen një sër veprimesh të tjera, përfshi edhe përgjime të caktuara. Por ajo që ishte edhe bërtista akoma më fort në këtë histori penale, ishte fakti se të gjithë punojësit e shërbimit informativ përpiqeshin dhe tregonin dhe të thoshin që ne e takuami sajnë dhe kishim takime dinamike me të ndjerin dhe folën për detyrën, por gjithçka në momentin kur flitet se për çfarë folën, për çfarë diskutuan, asnjëri nuk preferon të flasë me detaje. Pra, nuk jo për shkak detaje rreth ngjarjeve që ata kishin pra, po të shikoni e para, po të shikoni ditën e fundit të jetës së Isa Çopës, ai ka patur një ditë tepër të ngarkuar. Jo e përshkruat shumë mirë profilin e të ndjerit, nuk vuante nga problemet shëndetit mendor, nuk kishte pra, ditën e fundit ishte tepër i qetë, ka takuar oficer të ndryshëm të shërbimit informativ Dega Durrës atë ditë në lokal apo edhe në zyrë, madje edhe një nga takimet e tij ka qenë takim praktik pune për një operacion i cili nuk përmendet, po bëhet fjalë për një operacion ndjekje vëzhgim në një qytet jo në Durrës. Dhe këto detaje nuk përmenden në dosjen hetimore. Dhe oficerët e policisë madje qëndrojnë, pra kemi nga njëra anë kemi një institucion sikurse shërbimi informativ shtetëror i cili kuptohet, sekretet janë aty, qëndrojnë aty dhe vdesin aty. Dhe ky muri i sekreteve mëdha, në fakt duket sikur respektohet edhe nga policia e shtetit, departamenti i hetimit të krimeve të rënda, të cilat nuk e gërmojnë në këtë rast dëshmitarët konkret. Përfshi edhe ish agjenten e Shishit, e cila tani më nuk është më në Shqipëri, po është larguar. Pra e lën historinë motamo si e thon dëshmitarët. Shumë prapë tek Shishi, dhe, po dua të di çfarë ndryshoi Anila gjithë trajektorën e kësaj ngjarje, nga trajektoria që flitej. Trajektoria drejt vrasjes. Në heshtje jemi nga njëra anë pra tek institucionet që duhet bëjnë detyrën, në heshtje departamenti i hetimit të krimeve, parandalimi, shërbimi vet, po kryen të një analizë caktuar, publikisht u shteruaj historia si një vetvrasje, kishte pikë pyetje shumë të mëdha, por askush nuk doli të fliste momentet e para, sepse ne ishim gati një muaj nga vrasja e Skridlejt Konomit, filluan të dilni po ju në versionin zyrtar pistat natyrës që Isa Çopi ishte ngarkuar, të mlidhte informacion, sikurse edhe agjent shërbimit informativ në qytetin e Vlorës, për disa veprimtari të caktuar, asaj takon konfliktit të tokave në Hamallaj. Pra jemi një muaj mbasi u hodh në erë gjyqtari i Vlorës. Jemi një muaj mbasi ndërkohë krimet e rënda kishin dhënë urdhër që të mblidhen të gjitha dosjet gjyqësore të shqyrtuara nga gjyqtari, jo vetëm në Vlorë ku ai shërbente si gjyqtari i Republikës, por edhe në qytetin e Fierit ku kishte shërbyer. Të njëjtën gjë po kryeni veprimtari paralele edhe shërbimet e shërbimit sekret vendas, në të cilën u përfshi me urdhër edhe Isa Çopja. Misionet e tij nuk bëhen publik, e tham që në fillim, asnjë nga misionet e tij nuk bëhet publik dhe detyrat e ngarkuara të Isa Çopjas nuk thuhen në, pra flitet vetëm për pozicionin e tij si zyrtari i shërbimit informativ, për në kundërzbulim, por nuk flitet se çfarë detyre dhe çfarë misioni kishte ai ditët e fundit të jetës, sepse jemi gjithmonë në fushën e veprimtarisë së shërbimit sekret. Në këtë moment i pari që e thapin e madh është pra
kishte dyshime etj. Zyrtarët më të lartë policisë ishin të angazhuar dhe në këtë moment hapin e parë hedhin familjarët e të ndjerit. Teksa dolën të dhëna mbi publikimi mesazhit të dërguar që kishte pikpyetje për mënyrën se ishte si ishte dërguar ky mesazh, kishte disa pikpyetje sa kanë kyçjes së vendngjarjes. I pari hedh një nga ata afërmit rreth i ngushtë, familjar i cili thotë se unë u takova thotë në deklaron por jo zyrtarisht thotë u tako fola me vllain tim, diskutuam dhe më la të kuptoja se do më tregonte diçka, por nuk ishte ky momenti. Por dhe këtu nuk është në fakt dhe, dhe ky detaj në fakt nuk shkruhet asnjëherë sikurse edhe shumë çështje tjera. Mungon detyra konkrete që ju caktuai sa çopjes, mungon dita e fundit. Pra çfarë po bonte? Çfarë diskutoi biseda pune me të gjitha agjentët e shërbimit? Pavarësisht se kreti të rëndësishëm. Po të shikosh, sipas dosjes. Po të shikosh ai kryen në e kryen një zigzake takimesh, takon një varcin e ti, e ndimon, e transporton, takon një varcë tjetër, diskutojnë për arsye, takon një varcë tjetër, kthehet në shërbim, flet për një praktik, pra dita e ti është mjaftë ngjeshur, dhe në gjithë të ditë mjaftë ngjeshur të punës, edhe për te orarit zyrtar, jemi ndërkohë edhe për te orarit zyrtar, në gjithë të ditë të ngjeshur që se cili kujdeset të thotë, me shumë kujdes, brenda profilit të konsumit të një agjenti shërbimi, se në cili kujdeset të, të theksoj dhe të sqaroj, që nuk ishte i shqetësuar, nuk ishte probleme, ishte i qetë si çdo ditë tjetër. Kjo është, po ta përshkruaj, kjo është një fjali që e përshkruan dhe e pohon se cili nga dëshmitarët e shërbimit sekret. Dhe në këtë ditë të ngarkuar, shfaqet i ndjeri, i cili shkon për të marrë, shkon tek familjari vet me atë bidonin që përmendet dhe në dosje, dhe kjo me shumë mundësi mund të ketë qenë edhe një nga arsyet që e dërgoi policinë shqiptare dhe jo vetëm, po edhe prokurorin e Durrësit në një qorë sokak. Çfarë ndodh më pas? Në të gjithë të pamundësi, pra ishte goditur me sende të forta apo jo? Ishte goditur me armë zjarri, ishte vetë vrarë dhe më pas kishte këtë, ishte mospërputhja e madhe. Mospërputhja pra nuk përputheshin të dhënat në vendngjarje. Pra, si u vendos flak automjetit, si u veçëllua, të gjitha këto pikpyetje e shtyn departamentin e hetimit të krimeve të bëjnë një letër porosi bashkë me prokurorin dhe të kërkojnë të dërgojnë të gjitha të dhënat në një laborator shumë të njohur në Gjermani, i cili do të përcaktonte nëse indieri në momentin që ishte ka marr flak automjeti, kishte ndërruar ndërkohë jetë? Hapën e vdekjes. Apo jo. Në rast se ai shkaku avokat, sepse shumë interesante kjo pjesë. Apo së bashku me djegjen ai pondron dhe jetë tek sa automjeti po po shkrumboi. Kjo ishte gjithë ajo themra akilit në këtë proces hetimor. Dhe gjermanët nuk e thanë në mënyrë të prerë dhe të qartë këtë gjë. Por sërisht e lahan historinë si të shngjelen të gjitha historitë e shërbimit sekret, unë kujtoj këtu edhe historinë e djalit të Skënder Çelë, Julian Çela. Ai është dukur për, ka për një dekadë që është dukur dhe nuk dihet asgjë. Ishte fëmia i njërit nga zyrtarët më të lartë të shërbimeve dhe po kryente një detyrë mjaft të rëndësishme. Kemi rastin pra. Procesin. Dhe po të vini re çdo histori që ka agent të shërbimit sekret, gjithmonë ngelet e rrethuar nga misteri dhe nuk shkohet asnjëherë deri në fund. Avokatit, avokat.